Po dëgjoni podcastin Miqesisht Elida, episodi 27. Miq fillim viti. Dhe si çdo fillim besoj se cili nga ne, po bën planet e veta për këtë vit. Dikush më pak, dikush më shumë. Ka shumë njerëz që e kanë zakon, ka të tjerë që po mendojnë për herë të parë se si mund të bëjnë plane. Ka një ata persona të cilët nuk i kanë as pak në qejf të bëjnë plane, bile mendojnë se duke bërë plane dhe gjërat nuk ju hecin, nuk ju ndodhin. Për cilin do që do të ishte interesuar, bashkë me urimin për vitin e ri, sidomos në këto sesionet e para të muajit janar, uroj së pari që ky vit për gjithë secilin të jetë viti i rritjes, i zhvillimit dhe i ndryshimit, ndoshta në karrierë edhe në jetë. Për mua personalisht, rritja, zhvillimi apo ndryshimi im dhe i biznesit tim kanë ardhur përmes të vepruarit, përmes të bërë diçka, përmes asaj që ne e quajmë acting. Act e thon thjesht do të thotë përcakto çfarë do, nga ku del artikulimi i saktë, përcakto përfshirjen e familjes dhe të shoqërisë dhe këtë komunikoje, për nga ku del komunikimi, dhe vepro me njëherë, mos e zgjat, taking action. Pyetja e parë që është pyetja bazike në fakt që do doja të ndihmoja gjithë secilin, mund të filloj me pyetjen: çfarë duhet të zgjidh në 2019? Pra realisht mund të ishte pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë më pas ka të bëjë me anën personale. Po le të qëndrojmë te pyetja e parë, që ka të bëjë me anën profesionale. Përgjigjja në fakt do të përcaktonte së pari synimin e vetëm të vitit, së dyti rrugën se si duhet ta harrijmë, dhe së treti që na sjell në atë specifikën apo ekspertizën tek EMI Coaching and Consulting, njerëzit të cilët janë të lidhur me synimin apo me rrugën që ti zgjedh. Ju lutem, jepini vëmendjen e plot këto 2 javëshin e parë, për caktimin të këtyre 3 gjërave për 2019-ën tuaj. Çdo arritje përvetësuar nga 2018-a do të shërbejë si një shkallare për plotësimin e potencialit tuaj profesional. Realisht, ne kemi disa mënyra në fakt se si ndihmojmë biznesin apo jetën tuaj nëpërmjet acting. Janë seminaret tona mujore, ku sipërmarrës e drejtues të lartë projektojnë planimetrinë e 2019-s. Mund të futeni tek faqja jonë dhe të shikoni tek EMI-CC.com dhe aty do dalin qoftë seminaret mujore, ku drejtues specialist e aspirant të burimeve njerëzore përmirësojnë aftësitë e tyre specifike profesionale, gjithashtu dhe nëpërmjet aktiviteteve që janë skuadër ndërtuese ose team buildings, ku ofrohet trajnim modulesh dhe moderim, që mund të jetë qoftë në nivelin e gjithë kompanisë, të një departamenti apo të një grupi pune. Do doja të kalonim bashkë mbi disa pyetje, të cilat ndihmojnë dhe ne i përdorim shpesh me klientët tanë në fillim viti. Miqeshtin, mund të marrësh tani që po flasim një lapsin letër dhe së bashku le të fillojmë një skicim të thjeshtë. Janë 3 pyetje kryesore dhe do t'ju marr hap pas hapi në këto 10 minuta që do flasim bashkë, ju të vini disa piketa që mund t'ju ndihmojnë për fillimin e vitit. Pyetja e parë që do të kishte për aspektin profesional, së pari fare, cila është përgjigja që doni të mirëni nga 2019. E dyta, çfarë do të ishte forma, mënyra se si këto të vihen në kalendarin tuaj, dhe e treta, që ka të bëjë me anën personale, sa dhe si do të mund të bëheshim më të mirë gjatë vitit sa po fillojmë. Duke i kaluar këto së bashku, unë mendoj nëse do filloni të mbani shënime, në fund të këtij podcasti, në dëshirën time do të ishte që dikush nga ju mund të ketë disa piketa, cilat mund të shërbejnë që më mbrapa, nëse do marrë të hedhin kalendarin e vet, mund të ketë filluar në fakt planifikimin real të vitit që vjen. Pra, nëse do të themi tek pjesa e parë, që është për anën profesionale, çfarë keni bërë në vitin e kaluar? Cili do të ishte hapi tjetër? Kjo mund të ndihmoj shumë mirë që do të dish të kesh një vazhdim se siç thamë një shkallare. Nga ana tjetër do thoshja, si do doje ta kujtoje këtë vit që po vjen në fund të tij, le të themi në dhjetor 2019-s, si do doje ta quaje 2019-ën? A do të ishte një vit i cili ti do ta thoshe që është i barabartë me vit në zhvillimi i ndofta i karrierës ku unë jam në momentin që jam, që mund të jetë përkthyer në një ngritje në përgjegjësi, mund të jetë në planin fillestar për fillimin e një karriere si sipërmarrës, apo mund të jetë një plan i cili është i lidhur me përgatitjet që janë bërë vitin e kaluar dhe tani mund të quhet viti i realizimit,
Pra, ajo që më ka vlejtur shumë në gjithë jetën time, është kur unë kam vënë një emër shpeshherë një viti, dhe sot unë kujtoj për shembull vitin 2013, që është një vit në cilën unë kam thënë që do të ishte viti konsolidimit. Dhe vitin 2015 e kam quajtur viti i strategjisë, ndërsa viti 18 në fakt ka qenë ekspansion. Realisht, unë vetë kur kthej syt dhe shoh këtë periudhë, automatikisht kjo më ndihmon me njëherë që unë do di cilat janë hapat e tjera, shkallaret e tjera, cilat kanë të bëjnë automatikisht me rritjen time, por dhe me rritjen biznesit tim. E lidhur ngushtë me këtë është hapi tjetër. Okej, sa mund të më vlej në planat që unë kam, sa mund të më vlej ajo që unë planifikoj, që të më bëj që të hec paralelisht me planet bazike, pra cilat janë 3 aktivitetet kryesore që janë të lidhura me këtë planin tim, përsa i takon anës profesionale. Përcaktoj, mendoj dhe shkruaj, le mund të jenë për shembull në 3 muajin e parë, duhet të bëj këtë gjë dhe mund të jetë një aktivitet kryesor. Një dhe jo shumë. Në 3 muajin tjetër, prapë është kjo pikë që mund të jetë hapi i dytë dhe kështu me radhë. Ama kjo do të vlej që në fund të çdo 3 muajori ti të marrësh të thuash çfarë kam bërë për këtë gjë. Ose në fund të çdo muaji të thuash çfarë kam bërë, deri duke arritur në pikën e një zakoni shumë të mirë që mund të jetë zakon ditor, po mund të jetë zakon që është në fund të javës, në cilin ti thua kam pasur këtë planin dhe kam këtë planin për 3 muajin e parë. Çfarë kam bërë sot për këtë gjë? Çfarë mund të bëj më mirë nesër? Nga ana tjetër, le të vemi te aspekti profesional që është lidhur me zhvillimin personal. Çfarë do doje të bëje vetë me qëllim që të harrije këto që ti ke vënë përpara vetes në zhvillimin e karrierës? Çfarë do duhet të mësoje? Cilat mund të jenë disa synime personale? Cilat janë disa zakone të reja, të cilat janë zakone fituesish? Çfarë do doje të bëje? Cila do të ishte të themi ajo që quhet mindset apo vendosja e një qëndrimi të mirë përcaktuar të mendjes, ku do doje të harrije? Cili është qëllimi? Si kurs teka që do të vësh të marrësh të kërcesh? Pra, paralelisht, ndërkohë që ne kemi vënë një, siç thash, një emër për vitin që kemi përpara, e kemi ndarë në disa 3 muaj të cilat ne kemi vënë disa objektiva konkret dhe lidhur me këto objektiva shumë thjesht është çfarë do donin të bënim nga ana personale, e zhvillimit personal. Si mund të arrinim këtë gjë së pari duke vënë një mindset, siç tham, pra një mendësi të mirë përcaktuar që le të themi për shembull në aspektin personal. Nëse do dua të harrij të jem bëhen maratonat në Tiranë. Dikush do të thotë, ok, këtë vitën do të bëhem një maratonomake, ose një person që do të marrë pjesë në maraton. Edhe nëse nuk do të harish që ti jesh ndër të bëjnë 40 kilometrat, dofta jo, por të stërviturit çdo ditë, realisht ka vetëm të mira për trupin tënd. Nga ana tjetër, le të themi për pjesën personale. Në pjesën personale, që do të quaja që ka të bëjë më shumë me anën e familjes apo të miqësisë, të shoqërisë. Është një pyetje që unë shpeshherë u këshilloj miqve dhe shokëve dhe sidomos dhe klientëve që punojnë bashkë. Nëse do të dish si mund të zhvillohesh nga ana personale, është shumë mirë që personat që kanë më të afërt vetes ti pyesësh drejt për drejt. Si mund të bëhem unë më i mirë, për shembull si bashkëshorte apo si bashkëshorte, apo si mik apo si mikesh, apo si partner nëse janë bashkë në një biznes. Dhe ajo do të thoshë atë që e them në mënyrë të vazhdueshme është praktiko të dëgjuarin aktiv dhe do të shohësh që ke disa përgjigje të cilat janë shumë të mira. Fillo të zbatosh. Realisht ajo që ti ke bërë është sapo ke vendosur së pari. Çfarë do të jetë ky vit për ty? Duke i vënë një emër dhe si mund të ndahet kjo në për 4-3 muajor, kur në secilin prej tyre vetëm një aktivitet mund të jetë kryesor. Çfarë do të thotë kjo për anën tënde personale? Çfarë zhvillimi duhet të marrësh? Çfarë zakone të reja duhet të marrësh? Çfarë aftësish apo shprehjes të reja duhet të mësosh? Dhe së fundmi, nga ana po personale, po përsa i takon anës familjare. Pyetja që tham është si mund të jem unë më i mirë. Nuk premtova që do të ishte vetëm 10 minuta podcast dhe jam duke e lënë këtu. Ju lutem më shkruani nëse keni pyetje. Më shkruani tek EMI-CC @EMI-CC.com ose në Facebook tek Elida Motro.
Si thash, është vetëm çfarë funksionon për ne. Ju falenderoj, Miqesisht Elida.